avokada. Si? Nuk e kuptova këtë, nga vidhet thatë, ushimin e se nuk Jo, e bëhem. e po them që burgjet shqiptare Po. janë kthyer në një vatër korrupsioni, qoftë kjo edhe nga administrata civile, qoftë kjo edhe nga pjesa e komandës me uniform, që bie gjitha këto pastaj rëndojnë mbi të burgosit që janë aty, dhe të burgosit që janë aty gjithë mënyra alternative për të mbijetuar në burgjet shqiptare. Janë kthyer burgjet shqiptare si burgjet e San Salvadori, po e keni parë në TikTok. Kështu janë kthyer, sepse Mirë. ka nevojë për një reformim shumë të madh. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve dhe natyrisht Ministria e Drejtësisë dhe Qeveria Shqiptare, që mos i diskriminoj policët penitenciar. Është deklaratë e fortë, kaq e keq është situata në burgje? Situata në Burgje është tepër e rëndë në të dyja drejtime që avokati i përmendi shumë mirë, qoftë në drejtimin e personelit, kryesisht përmendim strukturën e policisë, sepse është ajo që ka peshën më të madhe dhe është ajo me numrin më të madh, sepse përfshin gati 80% të administratës dhe përbën një personel për 3500 vetash, dhe struktura civile është diçka më e vogël, por jo më pak e rëndësishme, ku mungesa e infrastrukturës, mungesa e kushteve në punë, mungesa e pagave dinjitoze, mungesa e gjitha këtyre ka bërë që të ketë një mungesë në rekrutimin e personelit të aftë dhe në një personel stabil, sepse kuptohet kur kemi paga shumë të ulta, çdo njerëz që aplikon për shkuar në këto institucione e shef atë si aplikimin, dhe ndoshta është të parë që e thrasin, por me gjetë një punë tjetër ato largohen, dhe kështu nuk ka gjetur qetësi administrativ. Jo, nuk kanë frikë të luftojnë krimin, por kanë frikë të mbajnë familjen me 480.000 lekë vjetra në muaj, se luftojnë krimin. Ne kemi djemë dhe vajza shumë të mirë, ne kemi djemë dhe vajza shumë të motivuar, por nëse ne kemi këto resurse kaq të mira, nëse ne nuk i paguajmë dhe gjendja e tyre ekonomike është e vështirë, një ri në Shqipëri me 450.000 lekë, me 500.000 lekë të vjetra nuk bën dot asgjë, kredia, mundësia për të çmimet e gjitha projektuara është shumë e vështirë. Në Tiranës, qeraja, që aty pra, konsumohet. Pra kemi një të problematik. Nëse ne nuk rrisim mbështetjen për këtë struktura, unë mund t'i them edhe diçka tjetër në këtë nivel, në këtë drejtim, policia, por mungesa e mjekëve, mungesa e ilaçeve që edhe KLSH-ja e ka thënë që, pra kemi të dyja, edhe të burgosurit kanë problematikat në këtë sistem, por dhe punojësit, të cilët, sepse ne po nuk ngritëm një strukturë. KLSH-ja thot që tendrat e ilaçeve bëhen në kufit e skadencave. Imagjino kur të shkoj ilaçi nga depoja që tërhiqet nga institucioni dhe të shkoj për përdorim. Mjekët mungojnë në burgje, psikologët mungojnë në burgje, punojës të policisë mungojnë, po rrinë me turnet të zgjatura, nuk paguhen, pagat janë të ulta, pra kushtet e punës janë të vështira, transporti nuk është zgjidhur. Pra kemi një sër problemesh të cilët lidhen me njëra tjetrën. Një polici e keq paguar, një polici e mos furnizuar me personel, dhe ajo që doja thoja është edhe munge për 4, 5, 6 vitesh ne mund shkojmë në një kolaps total, pasi një pjesë e mirë e punojësve të policisë janë në prag daljes në pension dhe mos futja elementeve të ri dhe burim, mos kemi prurje të reja, do ta çojë në kolaps. Vetëm sot ne kemi gati 500-600 punojës policie që mund të bëjnë. Shiko, ja dini ju që kush më thot mua, thot çfarë kriteresh parashikon ligji që ti të bësh pjesë e uniforma e policisë penitenciare. Nëse në uniformën e policisë së shtetit duhet i kriterë që do të ndjekë shkollën e kështu me radhë. Çfarë kriteresh ka shteti shqiptar, ligji, ministria e drejtësisë, drejtoria e burgjeve, që ti të bësh pjesë? Asnjë kriter, pra. I marrin nga rruga të patrajnuar dhe i çojnë aty, gjin njerëz hallëxhinj dhe i çojnë aty për të ruajtur për të ruajtur burgjet. Nuk për është kjo struktura e burgjeve. Bëhet një trajnim, bëhet një trajnim, po kjo aspiranti. Avokat, është një pjesë që quhet pjesa e aspirantit, që është pjesa e futjes në institucion, bëhet një trajnim, shpërndahen në për këto institucionet dhe bëhet një farë dubligimi me punojësit e vjetër, por unë jam dakord që pjesa e arsimimit, pjesa e trajnimeve dhe pjesa e mbështetjes për këto institucione është shumë e dobët, ose mund të themi gati-gati inexistente. Mjafton kesh 18 vjeç edhe mos kesh... Po jo, ka kriteret e arsimit, ka këto, po nuk... Problemi është se nuk shkon njëri, nuk të shkon njëri u ty. E kishte rrogën, fale, kishte rrogën 520.000 lekë, nuk është në rrogë kush e di se çfarë, por me ndryshimet e rrogës që thanë do rriten rrogat në policinë e burgjeve, i shkoj 480.
Kupton? Si e kishte 520 lekë. Kishte 520 lekë me rritje. Po, po pra ma thuj se si. Matematika këtu nuk. Matematika, po këto janë gjithë si Lulbasha, mo çato. Ta gjithë 7722. Gjithë me diçka. Kjo është shumë e rëndë, nuk e di sa e vërtetë, sa është konfirmuar. Vetëm vetëm sa ma pyet pak në cilin burg ka ndodhur kjo, se jam kurioze, avokat. Se nuk e dia të bëri përshtypje. Tha e kishte rrogën 520. Në gjithë burgjet aspiranti janë me grada. Shkon 480. Po, atëherë. E dëgjove? Sepse shi çan ndodh. Ka fal, vetëm ta sqaroj se si ka ndodhur. Ka kontakte të përditshme me policë penitenciar, me policë të burgjeve, toga shoqërimi e kështu me radhë. Më besoni, më thon avokat, ngrini zërin sepse ne jemi në kushte prekarie, jemi në kur punojmë në kushte skandaloze. Nuk na paguajnë asnjë orë shtesë. Në moment që ne kërkojmë orë shtesë, na thon largoni sepse nuk ka shteti lekë. Më kuptoni çan niveli është policia e burgjeve apo jo? Dhe në këto kushte ata janë të ekspozuar përballë çdo lloj oferte që mund t'i bëhet nga persona jashtë burgjeve. Dhe kjo është alarmante. Këta nuk duan ta dëgjojnë këtë pjesë. Nuk duan ta dëgjojnë ara goja duke thënë nuk kemi gjë as me shtetin, as me gjë se kemi personale. E kemi që shteti duhet të funksionojë, sepse dhe unë dhe zoti Basha jemi njerëz të ligjit. Ky është vetëm gjë. Duhet trajtuar policët e burgjeve me dinjitet që i takon një policie penitenciare, një policie sepse është shumë e rëndësishme. Me pagën 400, unë ke di ku i ka gjetur zoti Basha ka pagën 480, po ka akoma me 400.000 lekë rrogë. Ka me 400.000 lekë rrogë. Gardian Burgu.